Komunikim të drejtë për drejtë nga Lesha kemi zotin Pjetër Gjoka, i cili është pajtues gjaqesh. Mirëmbrëma zoti Gjoka. Mirëmbrëma. Faleminderit që jeni me ne. Një pyetje e thjeshtë. A ka patur zoti Gjoka negociata për të pajtuar këto dy familje? Po, që në fillimet e ngjarjes ne kemi asistuar, jemi përpjekur që të ulim tensionet e asaj periudhe, të ati momenti, dhe për vetë specifikën e kësaj ngjarje të 2009-s, lasim, ishte disi e vështirë, sepse nga pala dëmtuar, kishim pak mundësi për dëpërtuar, sepse nuk kishte pali, ishte në vetëm fëmit e vegjel, u shuli familje tanë, dhe mbetën vetëm kalamajt e vegjel, me të cilët komunikimi ishte pathuajse i pamundur, por kemi insistuar dhe kemi kontaktuar njerëzit më të afërt të kësaj familje, gjyshin e Flojanit, autorit vrasjes ditës djeshme. Kemi kontaktuar nga fisi i përvandhet, nga gjagjallaret, nga kushet. Kontakte më të shumë ta kemi patur me të njërin Vitor Përvati, ka qenë një nga burat më në zanë të fisit përvalve. Pse nuk arrit pajtimi si pas jush, zoti Gjoka? Po, pajtimi nuk arrit për një mija një arsye, po arsyeja kryesore ishte sepse pala dëmtuar s'kishte palë, manje, më thënë, dhe ishte pak e vështirë që të komunikonim dhe gjenim një mundësi, që s'kishëm me këta gjenim, sepse kusit nuk e marrëshin të si për një gjatë tilë, fëmija ishën paritur, kalamajt, kështu që nuk pati palë. Me gjithate, nga fisi për vandet, në pra të kohë, morim një farë fjalet, që kishën ullur gjakrat, nuk kishën nërmen që fisi apo të afrimit e kësaj familje, të mërëshin haket, acaroshin, ishën të qetë, dhe kjo na u dha një farë sigurijet për momentin, për atë kohë, për atë periudhë. Kuptoj, zoti Gjoka, duhet të pyes pak, si funksionon, si bëni ju pajtimin e familjeve që janë në gjakmarje me njëri tjetrin, dhe a keni sukses? Po, ne kemi sukses, në të periudhë, në periudhë në tranzicionit plasim, kemi bërë disa pajtime, ta një praktika e një pajtimi, Gjaku, është një praktikë shumë komplekse, e gjatë, shumë e vështirë, që do në dhe kohën e vetë. Për e qëta shumë e vështirë, sepse të fali ishtë gjakë, është gjaja ma kapitale, është gjaja ma e madhe për njeriun, s'kesha falë më shumë se kashë, dhe sigurisht do kohën e vetë, do punë kam gullëse, për kushtim, do pasërtin mardhenje me palët, dhe për një kohë të caktuar ne kemi arritur shumë suksese, kemi pajtuar disa familje në qarkën e Lezhës, janë me 10 familje, që do të difikshë mbajnë 20 familje që kemi pajtu, që janë pajtuar asët, ashtu si kundër kemi edhe shumë të pa pajtuar akoma në proces. Po, si praktik, ne fillimisht si misionar të pajtimi, studiojmë di familjet që janë në konflikt hasmerie, që ka ndodhë hasmerie, që ka ndodhë vrasja, i studiojmë dhe përpishemi të gjemë njëzit me tafën të dy familjeve, dhe si domas familjes dëmtuar, që të mund të përtojmë të kë familja dëmtuar, që të mund të nimohemi nga njërës me tafën të kësaj familje, familjes dëmtuar, dhe atje përqendrohet puna më shumë. Është inisiative juaja, apo është kërkese njërës palë e cila mund tjetë në gjak me palën tjetër, zoti Gjoka? Po, sigurisht, pala e dëmtuar nuk bën kërkes, bën pala që e ka dëmtuar palin tjetër, ato vinë rasitet e këne, edhe në nërhime dhe vetë, ku ka kësi njërësh, po kërësisht jemi të kërkuar, në kërkuen vetë. Dhe përpichemi, mullim kam që të bëjmë atë që duhet bëjmë dhe kemi bëjmë shumë. Si praktik të që të shkosh kë pajtimi, do të thotë, përves misionarve që jenë prezent gjatë gjithë periudhës, kloz gjatë një vit, dy vit, edhe më shumë,
kemi aktivizuar thash edhe njerëzit më të afërt të familjes dëmtuar, që ti kemi gjithmonë në ka, që të punojnë sa më shumë, që janë lidhje gjaku, që janë lidhje miqësie, lidhje po. Të ndryshme të familjes, dhe këto i përdorim. Dhe këtë që shkojmë ke pajtimi pastaj bjen të gjithë dakord, që të bëhet falja. Atëhere ne bëjmë praktikën, bëjmë akt pajtimin, e formosin të gjitha palet, e bëjmë edhe me ekspozim, jo, nuk e bëjmë shëurazi, me gjithë se palet në kërkun e konfliktën në proces kërkun që të mos banë shumë mediatike, por ne kemi përdojnë edhe media për të qeshti, janë edhe në media, dhe formosin gjitha palet, bëhet kjo akt pajtimi, ju jepet akt pajtimi së cilës palet, por shumë rëndësishme janë disa kërkesa që i ka pasë prej kohës edhe kanuni i Lekdukaqinit, që çdo konflikt, çdo pajtim mes familjeve në hasmëri, të përforcohet edhe me garanta, me dorëzan, zakoni i quhet ajo, nga një dorëzan për secilën familje që nuk do ketë më përjetësisht dorëzan pa tutur në familje, që formosin edhe ata, janë ata prezant aty në pajtim, dhe janë garant se cilës nga familje që zdo kënë ma probleme me njëri tjetën, sepse janë tonë në mes. Dhe këto janë përjetëshëm, janë gjithë mund në mes, dhe brez pas brezim. Mirë, Zoti Gjoka, duhet të pyes tani edhe pak, sepse më bënë shumë për shqipje kjo që ju thoni, ndërkohë në vitin 2022, e ende ka nevoj për ndërmjetës për të zgjidhur konflikte, ndërkohë që ka ligje, ka gjykata, ka prokurori, ka polici, si ka mundësi, nuk funksionojnë këto organizma, po themi, në Lezhë, në Shkodër, ku është një fenomen shumë i përhapur. Edhe ne misionarët na quajnë njerëz të kanonit të kodit së çfarë, kjo nuk është e vërtetë. Edhe ne nuk e skemi që duam, ne na duket paradoks që të referohemi sot në 2022-shin kanonit Lekdukaqinit, ti kanonit, ti kodi shekullor, shumë shekullor, edhe ta kemi sot prezent, po kjo ka ndodhur në këtë periudhë tranzicioni, na është i shfaq kanoni dhe komuniteti në konflikt, palet në konflikt, na kërkojnë pikërisht prezencën e kanunit, se sipas tyre gjenet një formë për t'ju referuar dikujt. Ndërkohë, kjo ka arsyet e veta, sepse në këtë periudhë problem është ligji, bile ta ligje i kemi, jo se nuk i kemi, po zbatimi i ligjit, janë institucionet ligjore, shteti së drejtës, që është e vërteta, është për të ardhur keq që ta themi, po jemi shumë largë vendosit se ligjin. Edhe në vakum të boshlek, nga në kërri kanuni, nga në kërri disa normat të vjetra, që nuk janë duhet konsideruar të kaluar, jo të merën për ditet e sot më si të mëzdoshme. Shtu që kanuni e ka venin atje në sërtarët e muzeut, po të ishim shtetin si duhet, institucionet e ti, ligjin, dhe organet e drejtësis. Organet e drejtësis të ashtë nga gjithë popli shqiptar po ankohet her pasere për organet e drejtësis, ata janë pjesë e së keqes, së të keqes, së fenomenin gjakmarjes, sepse nuk kanë funksionuar. Atje sigurisht korupcioni, nërhyrjet në gjitha anët, ka bërë që vrasi të dënohet shumë pak, të lëso, përdra. Po, shumë dakord me këtë që ju thatë dhe ne bëjmë dakord që institucionet e dobta, sidomos gjatë periudhës së tranzicionit nga vitet 90 deri tani vijojnë të jetë dobta, sidomos ato të drejtësisë. Por kam një pyetje tjetër. Po këta fëmijë që rriten me këto gojdhëna, mos ndoshta ka diçka që nuk shkon edhe me institucionet e tjera arsimore, fetare, pse jo, se si mund të rriten dhe fëmijët e vegjël, të cilët nuk e njohin kanunin, por rriten me frymën e kanunit? Me të thënë drejtën, ca punë e mirë bëhet edhe në shkolla tani aktualisht, në mësimdhënien e nxënësve të dhe në këtë aspekt. Trajtohen tema, por ajo që edhe klerin, onën fetare, ne kemi gjithmonë në krahë, kemi aleat, bashkëpunojmë me te, e kemi pas në krahë dhe influencion shumë pozitivisht në pajtimin e rasteve, nërsa ajo që vitet për dëshruar, është të fëmit e ngujuar, është njëra palë, dhe fëmijët e dëmtuar nga gjakmarrja, po ala tjetër. Me fëmijët e dëmtuar nga gjakmarrja, si që është rasti këti Florian Përvathit, edhe ne kemi bëshleqe tona, po dhe institucionet veçmas nuk meren. Trajtojnë më shumë të fëmijët e ngujuar. Po jo bre,
edhe ata të njëjtin hall kanë, edhe ata që janë dëmtuar, janë për rasti Florianit që janë dëmtuar ti prindrit. Edhe këy doni asistencë. Dhe asistenca psikologut, po thuj se mungën fare, nuk funksionon. As i sistemet arsimit, në sistemin arsimit si që duhet, mirë. Nuk funksionon as mirë, sistemi. Zoti Gjoka, kam edhe një pyetje të fundit, sepse kemi dhe psikologin, tani do ta dedikojmë asaj një pyetje të fundit dhe do t'ju lej juve me ato angazhimet tuaja të darkës. Sa është numri i personave ose i familjeve që vuajnë nga gjakmarrja në Shkodër, mos gabojmë ka shumë edhe në Lezhë? Lezhë kështu në si misioni pajtimit të marë kombëtar, në Lezhë ne kemi në qytetet më të mira të zonës veri lindore, dhe Lezhë konsiderohet një zonë e mirë, një zonë e qetë, ku ka funksionuar më mirë ndoshta dhe misioni dhe institucionet e tjera, siç është Shkodra, s'mund të krahasojmë me Shkodrën, s'mund të krahasojmë me zonët e tjera veri lindore, me Tropojën, me Dibrën, me kujtim se çfarë, ne jemi disi më të qetë. Por ajo që ne kemi akoma familje të mujura në Lezhë sot, kemi rreth 30 disa familje të mujura. Do të thoni ju, po të gjitha këto në Lezhë kanë ndodhur? Jo, nuk kanë ndodhur në qytetin e Lezhë. Shumica prej tyre kanë ndodhur aty ku kanë ndodhur në Tropoj, në Malçit të Madhe, kanë ndodhur në Dibër, në Kudardiun, dhe kanë ardhur e kanë zgjedhur Lezhën për të strehuar, për të mbrojtur këto familje të mujura, sidomos. Po për çudi ngajherë, pa ditë, pa pas informacion, në pahen të dyja familjet. Edhe familja e dëmtuar, edhe familja ngujuar. E kemi këtu në Lezhë, kemi raste të tilla, atëse pak raste. Dhe ne përpishimi të asistojmë, të nimojmë këta njerës fatkeshë, dhe këto fatkeshë janë, të të ngujurit, që janë pafajshëm, përsa fajturi mund të ishte në burga dhe si i akuzuar. Por, me gjithate, ne kemi shumë familje. Dhe këto i asistojmë, përpishimi të asistojmë, të nimojmë, marim problematikat, tu jemi pranë, nërhim për pajtime ku kemi mundësit, dhe shështë të vërteta, ka një vrejmë, nësi misioni pajtimit mbarë komtarë, vrejmë një farë indiferentizmit, një farë mungese solidariteti. Nga kush? Nga këtyre, nga institucionet, nga biznesi, nga shoqatat, nga shteti, nga strukturat vendore. Nëndë se Lezhë ka të njësa përpjekje, bashkia Lezhë ka bëtë njësa përpjekje të mina për të asistu këto familje, po me gjitha të emi akoma shumë lakë. Dhe si kur unë vrej se solidaritetin dhe këtyre kategorive dhe kategorive të tjera të shtresave vulnerabel, ka rënë shumë në këtë sistem. Kështu e shikoj, kështu e konstatoj. Dhe me thënë, kjo është për të ardhur keqë. Zoti Gjoka, si rasti i ngjashëm që ka fëmijë të cilët janë dëshmitar të një vrasje të caktuar në X vit, rasti i Florianit. Keni raste të tjera të cilat i keni evidentuar dhe po punohet në mënyrë që të shmanget një lloj gjakmarrje mundshme apo ishte vetëm rasti i Florianit në dijenin tuaj? Rasti i Florianit është keq specifik, keq i veçantë. Floriani ka qenë në moshën 5-6 vjeç në atë periudhë dhe ne gjithë duke menduar pak se kemi qenë të gjithë 5-6 vjeç në moshë, natë moshë, kur kemi gjenë fëmijë, duke qenë se ngjarja tragjike, Florianin i ka ndodhur tek prindrit e tij në këtë moshë, siç duket, në këtë moshë njeriu mban mend shumë, më shumë se sa mban mend në të rriturit, të moshurit, nga që kemi bën një vit më përpara, mban mend ato pjesën e fëminisë, sepse truri atëherë është i freskë, truri atëherë fillon të zhvillohet, dhe siç duket në kujtesën, dhe në memorien, në trurin e Florianit, ka mbetur si vatër kjo tragedi e madhe e humjes së prindërve, dhe me rritin e Florianit, ashtu të dhe kjo vatër në trurin e ti, në psikologjin e ti, nuk e ka asistu asni psikolog, për fatë kesh, dhe ka ardhë duke u zhvilluar, dhe aji është formuar kështu, me ndjenjen e hakmarjes, nënë se diku kështot, mund të ketë diku, të nuk e... Unë nuk jam se kanë diku shumë mjedisi këtu, e cili në rrethën, një mjedis në është ajo shumë pozitiv, por mu ma tepër me rezulton që Florianit është ka ardhur kështu, ka ardhur e evoluar kështu, me bashkë me vatrën e ti për të hakmarë për tjatit. Tretuar me këtë mendim, deri në moshën 17 vjeçare. Mirë, Zoti Gjoka, shumë faleminderit për gjithë shka fatë, për të leshtu e si tanë. Faleminderit juve.